Që të shtu në prive, Ronele Hajati i rikthehet intervistave, cilat janë të reja në jetën e saj personale e profesionale. Ka dalë 20-20 kështu tip shpërtimit. A do të ketë verë për artistët këtë vetë? Ky vetë është një vetë eksperimental për gjithë. 60 sekonda të rezervohen për Lyrical Sun. Sabri Fejzullahu i përgjigjet fansave në kutinë e pyetjeve. Me dosh njëri tjetrin familje. Si e vlerëson 2020-ën Remzia Osmani? Hiç nuk është e lehtë si për mua, si për kolegët e mi. Cilat janë të reja të Nushit? Këto, por jo vetëm, të shtunën në ora 19:00. Prive, emision me Liberta Spahion.